sa të përfundoj intervista me mua pranë dhomës specializuar të gjykatës në Hagë, unë isha i ftuar si dëshmitar i dyshuar. Ju dini se ka qenë intervista e gjatë, sot përfundoj, pyetjet dhe të ngrehurat nga ta ishin shumë serioze, kemi qenë edhe ne shumë serioze gjatë përgjegjeve dhe sa po përfunduam. Unë kam marrë pyetje nga ju, për cilat rasti edhe më herët se a do të mbroj u që kanë, unë po ju them, u që këja më kam mbrojt mua, unë s'kam pas nevoj të mbroj u shtrisht. Për cilat rasti ju kanë pyetje?